Sa më zite? Se po fol mirë, prave. Se, si qesha shu direkte? Po jo më s'kesha, po mgrejt i zhak edhe i bërtita. Po atërdi me qesh. Po atërdi me qesh, ti me njëherë. A djen mirë? Knitu të pat më zite, knitu qesh për 5 minuta. A, tu kesh për 5 minuta. Pa, si thote, si njëherë mund? A shef ti, a shef kështu? Po. A po, a. Jo me po valoj ndryshet, a një shef. Se se dip se po... Të du shumë i mik truni, kur qovë ty me tjera, dmi. Mu së mik, a po? Të du shumë. A së mik mu trune? Të du, unë i kam gjithë fajet. A nuk u mik mu trune, po të vetë? Unë i kam gjithë fajet, unë. Të du shumë. Më falë që të më zisë. Po më vjen i noti për vetë, se nuk du me kojtë edhe apetëm dhe loti kërë e hapë gojën. Ne mu shumë i natë më vjenë, dhe nuk e dipë se jam këshu. Zdi shka jam të të bo, burë valoj, pasha Allah, zdi shka jam të të bo. Asi gjo, unë i kom gjithë fajnë. Shafet i mërë të fundit. O, ha? E thashe shë e disha. 10 sekonda. Kuku. Qatë pimi ti edhe to, filtrat e tuj. Jo, të laka e kam. Ate ku të apen të e ndrojnë? Po mëre, të e budova. Nalo, nalo mërgem, që do me mi këput krat. Haj. Qaj. Qa është të heska dole, që sa mira, për shef, tani s'folio në për më dhem kroj, as kërkosh. Po, pa, ne shuj, balma, a do me put, më mësëm tjerve i bërtet, më mësëm a redzone. Po jo, mirë, ma. Seriozisht e kam valoj. Hej. Hej, hej. A po dole mi ashtë? Që Samir din të me hecë kur dënë? Ha? Samir hecë kur dënë. Sa ka deti, sa ka deti ujerore, sa ka deti, sa ka deti ujerore. Mirë roma, mirë roma, zoti shpise, mirë roma, mirë roma, zoti shpise. Alkemish o me nadhane, alkemish, alkemish o me nadhane. Sa ka deti ujerane, sa ka deti ujerane. Po, be, po do të me pas vëlletin për...